Ngjyrës, ngjyra e përhershme e sajës. You Intensified. Na ka nena e ku do të qipe, nuk e le. Investon biznesin tënd, na E mbështet kënon, Kredo që kënon, Pika. qa Tani me kredinë e re premium deri në 600 lekë dhe 60 këste i bën të gjithë të lumtur. Vetëm me kartë identiteti dhe dokument pagu. Përgëdek, Akadidur, Adekëshëdek, Dagëdi. Jolli Peçi Store. Vendi bosh në garderobën tuaj. Ndoshta kujtimi i vendeve ku ke qenë është zbehur, por jo rrobat që sollën me vete nga udhëtimi. Duel Universal. Koha kalon, ngjyrat qëndrojnë. Still working, eh? Take tomorrow off. Keys. Do luajmë telebingo. 52.120 euro. Një flor fitohet rroga telebingo. Jo, Rroga telebingo. Ikon, Rroga telebingo në Pato. Et, Ka ka fillu, Ditën bosh në Paris. Udhëtim turistik në Romë nga telebingo. Shkoj, tha, Në gjashtë Venecia, ishin. Në Verona. e në kthehem te. Në udhëtimin në Stamboll. Romë 1300 euro dhe një Samsung. Sa është ma qenë, Dhe sot 15.000 euro udhëtim, 14.800 euro. Po tha te që në bëjsh 1000 euro punën te. në Pato, mbi 1000 Po, euro në shëm shvaj, Akoma gjithë mbi ndryshonte. 1000 euro. Po tha, shumë bëj Turqia. Mbi 8000 euro. Dhe ne do të Julia, sa vazhdojmë shumë qeshte. sepse Tha shumë, e ti tha si e vrojtus, tha, po, du ta bisendoj. Ma si qishte, thash, paraj unë deri në dy muaj. Nothing feels impossible. Vim të e deri në dy muaj. Where Kishë drejt dy orë. Po kishë I feel like I'm living a beautiful dream. With the right support, everything is possible. It's great having people with me. Gocën një kalon burri. The partner that supports me Orë and you gjashtë deri në every step of the way. Bank, Banka Ima. Lidër ndërtimin me paketën Hotel Edhe teknik, edhe të saj, dhe i pirë, mbi 100 edhe kanale teknik ndërtimi, jo. në dy pajisje njëkohësisht. Dhe ka, ka qenë Një ditë e pasur me filma në cilësinë 4K. Gati kur do e. Merre të një paketën OTT Star me ulje deri në 22% ose për vetëm 8990. Anulo tani. Argëtimi është këtu. U majt me kokën. Pritës tuaj për shtëpinë ideale të pushimeve? Po i vjen fundi. Në bregun e mrekullueshëm të Rivierës, një rezidencë e krijuar për të jetuar gjatë gjithë vitit, po merr jetë. San Palace. Shërbime funksionale. 365 ditë në vit. Sheshe argëtimi. Shëtitore. Kënde lojrash. Ambiente sportive. Një plazh i dedikuar vetëm komunitetit tuaj. Zgjidhni mes vilave dhe apartamenteve. Me pamje më gjepse. Aty ku çdo moment ofron rehati dhe kënaqësi. Po e merr ajo Jonin. Ajo për në dëmit vetë. I mund me të bërëm burrit, Stan Palace. E, oni. Jeton me pushime. Po, tre pa një, a u pranoi Jani se do të kalamaj. Ba me kalamaj, fajoni, nuk ka gajtë, ka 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 Po vi kalamaj tosa. Vim, tu, qaj, qëri tha, shko, shko, Ja të gjithë tan, tan, tan. Baraban, këtë po pan që ban, ban, baraban. Bet you wanna taste it. E ti që ti tan, tan, tan. Baraban, bet you wanna taste it. Baraban. Bona, kruasani më i ri me 6 shije bombastike. Qa po kërkon, qa po kërkon Këto, sa të të, sa të të. të folin. Ti po kërkon. kërkon portofolin. Ti po kërkon, ej dosti. Ti shumë po t'mungon, ej dosti. Ti shumë po t'mungon, por që don kur e ken telefon. Tirana Bank prezanton Apple Pay, paguaj shpejt, sigurt, thjesht, tani portofolin e ken telefon. Telefon, Telefon. Ej dosti. Glob ndryshon lojën. 14% ulje ekstra në kas. Bli një produkt në ofertë dhe merr 14% ulje ekstra në kas. Lavatriçe AEG 8 kg, 3 plus, 5 vite garanci, 48.990 lekë. Televizor LED Samsung OLED 4K, 55 polç, 39.900 lekë. 10 deri më 22 shkurt në çdo dyqan dhe online. Glob, cilësia është kursim. Vodafone Business Digital Plus është zgjidhja e duhur për rritjen e biznesit tënd. Bëj bashkë celular plus internetin fiks ultra të shpejt dhe përfito deri në 30% ulje. Dhe nëse dëshiron, shto Microsoft 365 për të organizuar gjithçka, më thjesht dhe më zgjuar. Vodafone Business, partneri yt i besuar në biznes. Klani In, platforma më e madhe televizive shqiptare, kudo në botë. Vizitoni klaniin.al. Sonte në Klan. Stop, emision satiro investigativ. Mirë mbrëma, përshëndetje, mirë se vini sot në sot në Klan. Hajde, mbrëma shqiptari. Dashuria e Shrefit, serial premier. Opinion, emision live. Mirë mbrëma, nderuar teleshikues, unë flas nga studi, emisionet Opinion. Mbrëmje të këndshme me Klan.